Gëzimit quhet Xhemal Luka, që i ka shirë motrën komplet Italia dhe del nëpër rrjetet sociale edhe i shet port shqiptarëve. Mallkuar qofshin të gjithë ju o shqiptarë që suportoni që i jepni dashuri birit kurvës. Ua shifsha motrat mu në pith keni të fala nga Zoti do vdisni me kancer të gjithë ju dhe familjet e juja që po suportoni Xhemal Lukën. Allahu ua marrtë jetën të gjithë ju edhe familjeve të juja që suportoni Xhemal Lukën. Xhemal Luka është një motërqir, vampir, pidh motër, robqir, që i është qir gjyshja, halla, tezja, njerëzimit, ky më pidh motër duhet të vdesi me kar në gojë me gjithë familjen kuar qoftë. Amin. O Zot, merre Xhemal Lukun me gjithë fisin e vet. Allah, bismillah. Allah, o Zot. Amin. Shkofsh në pidh motër Xhemal Luka me gjithë fisin tënd. Të qifsha lolën dhe këtë femrat e fisit që i ke prostitute aty në xhan Belgjikës. Do të qi robu në pidh. O Pukjan motër qiri. Të qif motër gjithë shokët e mi Altin Pukjani që është gangsteri më i madh i Pukës. E filloje, filloje edhe nga vëllezërit e mi që janë nga Puka që ta ka qi motrën brez pas brezi, ta qif motrën Altin Pukjani vlla im që ka bizneset më të forta në Sarandë dhe në Tiranë. Altini është më gangsteri i Pukës, ta dini. Ta qifsha motrën pidh. More vesh. O pidh motre. Ta qifsha nderin e fisit, se Pukjan janë njerëzit më të mirë. Por ti do jesh në Serbia, se plaka jote kishte qenë një Serbi, e ishte qirë me 15 serba, dije, edhe ke dalë kopil ti, je kopil pidh motër, të qifsha rob që më dridhesh si kurvë, ta nëm si pederast dridhesh kur kërcen. Ti je pederast 40 kilshe, të qifsha grun pidh, o të qifsha familjen, o të qifsha nderin e fisit. Fisin komplet dhe burrat i qinë gojën byth. Të shkërdhefsha motrat në pidh. O Xhemal Luka, o të vdek fisi me karvoj, o të qifsha komplet femrat, o të qifsha motrat mu në gojë ty, o të qifsha të në fisi në pidh motre. Po do të shkërdhej robter, mu mes Belgjikës. Me telefonat që që do të bëj. Se po të kem afër ta shi motrën pidh, ta pres bythën e gurmazin, të qifsha rob. O të qifsha gruan, o të qifsha farefisin. Po s'ka më pidh motër djalë në historinë e njerëzimit. Ju u qifsha motër që e suportoni vdekshit. Daj, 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 daj. Vetëm parfuma se na iku o babloka. Vetëm. Pidhi motër, su bere ti rob shqip djalë. Bir kurve ti, Jo, bere jo, ta na po, se pa me mu. Me Xhemal Lukën, me Fajrin. Po ti kush je ti? Hmm? Kush jam unë? E, tani të pashun ty këtu. Po, tani më paj. Fude, Paj. Ha? fude Kelin, Kelin. Fude Kelin. Hajde Keli, hajde. Mirëmëngjesit A të gjithëve. qifsha motër Xhemal, vër motër qirë, o t'i qifsha këtë familje. Qa ka i bishqiri, qa ka? Përshëndetje. O t'ja qi atë motrat, atë lolën që ka pas prostitute Milano që po punon në Torino tani. Që qa ka i Në bishqiri? bari punon prostitute. Qa ka i? Qa ka, o vlla? A mund të bëhet dot një bir kurve, bëhet dot gangster në jetë reale? Ai Po, pidh gangster- motre që unë do t'i shi komplet familjen e fisin atit, nuk e le. Mallkua qofshin gjithë ata shqiptar. Allah, bismillah, rahman e rahim, elhamdulillah, alalamin. O Keli, di pa nga live do të pusun, di pa nga live. Allahu Ekber, Allahu Ekber. O Zot, të lutem e të falem. Mere Xhemal Lukën me familjen e vetë se janë prostitutat më të të historisë shqiptarëve. Mallkuar qofshin të gjithë ata shqiptarë që suportojnë Xhemal Lukën. Mallkuar qoftë familja Xhemal Lukës që ka prostitut. Mallkuar qoftë Lola, motre Xhemal Lukës që punon prostitut Milano edhe Bari. Mallkuar qoftë familja e Xhemal Lukës. Allah, jepi kancer familjes Xhemal Lukës, jepi kancer Xhemal Lukës, motorqirit më të madh të njerëzimit. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Mallkuar, mallkuar qoftë Xhemal Luka me pidhin e motrës vet të Lolës, që e ka qi shoku i bolla Mirditës e ka punuar prostitute Milano. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Mallkuar qoftë Xhemal Luka, biri kurvës nga Puka, Pukjanja më kurvë në historinë e njerëzimit mamaja Xhemal Lukës. Mallkuar qoftë me piçkën e vet të fryrë si lopë. Me çitjane që e ka qi komplet familjen fisin. Mallkuar qoftë. Mallkuar qoftë Xhemal Luka me pidhin e motrës. Respekte për Arixhinjtë dhe Jevgjitët kudo që janë se janë njerëzit më të mirë në botë. Respekte o zot jepi Arixhinjve jepi lek miliarda edhe Jevgjitëve jepi miliarda se janë njerëzit më të mirë se të bardhët. Mallkuar qofshin të gjithë ata njerëz që shajnë Arixhinjtë dhe Jevgjitët. Mallkuar qofshin të gjithë. Mallkuar qoftë motërqirja më e madhe në historinë e rrjeteve sociale në televizor. Ajo pidh motra e shkutra, se nga Albana Osmani që ka mallkuar dhe ka thënë për Jevgjitët. Ka fol keq, ajo raciste me piçkën e madhe. Albana Osmani mallkuar qoftë piçka jote edhe familja jote që ti dole e bëre racizëm kundra të zinjve. Mallkuar qofshin ata shqiptarë që bëjnë racizëm kundra të zinjve. Të zinj janë Arixhinjtë me sedër janë jevgjitrit që kanë brez Keli, ri kështu ti Keli, bëja kështu. Ri kështu si fa falu kështu, ashtu, falu, ashtu. Mallkuar qofshin të gjithë ata që bëjnë racizëm e urrejnë të zinjtë. Të zinjtë janë njerëzit më, më të mirë në botë dhe shikojnë punën e vet. Të fusin në shtëpi dhe të japin, të japin respekt. Amin. Mallkuar, mallkuar qoftë. La ilaha illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Të zinjtë në Tiranë, Jevgjitët janë me miliona me brez pas brezi në Tiranë. Përshëndetje Anë. Kanë vilat e veta, bizneset e veta. Dhe familjet e tyre janë njerëzit të mirë. Dhe ata po fusin racizëm. Jo malok, jo jevgjit, jo Vlonjat, jo Berac. Tani u ngrita. 007. Pa Amarito. Hello. Amarito. Po. Ë, 1000 pikë Do të dënim. qite nga lagja ti. Nga lagja Ja, ime. po nisëm. Po vishem tani jam tu ardhë andej. Vishu, vishu se do të shkoj unë tani ku të vish. Më, hajde. A bën dhe këtë lojë. 1000 pikë dënimi, 1000 pikë dënimi. E, më shkruaj privat, më shkruaj privat të them unë ku të vish. Ta që kisha në nëre. Më morën telefon, më. Nga të gjetën. Po si, numrin tim e kanë Ke gjithë. motore? Po kush atë Ka lokali? tasha motor, do më se tasha me motor. Jo, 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 E kam, e kam motorin, po është bërë Le, problem le. për patentë, valla, shumë, E, shumë 1000 keq. pikë Kam dënimi, vazhdoni motorin. lojën. Ah, Vati tap Kam tap tap. motorin, e kinin, po çi do, kot, Jeni në patenta, valla, problem. tap tap. Bëni like, bëni like. Bëni like e share, share, hajde një njerëz. Bëni like a e ndalon gjithë, e? Hajde tap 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 për njerëz të gjithë. Hajde Ne, e mora vesh që është bërë keq për më, më motorat. Shumë keq. 1000 pikë dënimi, 1000 pikë dënimi të dënojnë. Po ky djali, një sekond, ky djali los të Hajde me dënime. e, hajde me kështu me metro. E, do vime me trop. Po ky djali los me dënime? Hajde tap tap tap. Po t'jam andej. Jo, Po kam patentën, valla, po nuk Ah, bën los- patenta jonë këtu. E kam u patentën. Valla, vali lesh, hajde, hajde me metro, hajde se të dua, se të kam një muhabet, kemi një informacion. Tap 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 tap. Okej. Pastaj, pastaj. Në privat. Hajde më ndani çik like në njerëz. Tap tap tap. Grupi. Na duhen 1000 pikë t'japim dënimin të fundit. Dënimi do jetë dënim ekstrem, nuk ka më dënime kështu ja. Përshëndetje zemra, hajde, hajde. Dënimet do jenë çik të forta. Hajde njerëz, shpërndani, unë kam njerëz para, va, aha. Çuna goca, shpërndani live-in. O te mua o dhe diamanti dali pari. O kumarak o diamanti, dënojmë. Ambulanca. Të pull Ose na fort, dënojnë ata ande. të pull vaj fort ambulanca. Faleminderit zemra. Miami, Miami City. Hajde një tap tap. Jemi dobët, jemi dobët. Po çik, më merr telefone. Do rë të marrë, dalë, se am loje, shoku. Jo tjere, ky lartë, se ky Amarildo ka. Ore vlla, do të marr unë ja sa sa të bëjmë që gati. Tap, më dani Bëni like. like, bëni like. Më merr në Facebook are. Dani like. Po. Like, share, like, share. Hajde njerëz, like, share. Dani tap tap. Atë shifsha motrën Xhemal Luka, atë shifsha fisin. Qa të bëni? La Costa. Tapi. Miku mende, o vlla, ta kem, do t'ja qi motrën, do ta rjep, o vlla, do ta therë. Atë një kozakun dy mjetë reale do t'ua qi ropë, nuk i fal. O djalë, Pranoj, një milion Shko qa- kur këta dy do t'ua qi ropë. Do t'ua qi motrën e nuk, nuk më djeli gati. Të gjithë do t'i fal, gjithë intrigantët e Shqipërisë do t'i fal, ta dy motër qirat ku do t'ua jeti qi në krapë. Galicia jonë? E qa të? O La Costa. E rikthehet diamanti blu fuqishëm në origjinën e tij të mëparshme. I tërbuar si gjithmonë paralajmërim. Hapni rrugën po e pat në rrugë se do keni probleme. Ka dalë nga psiqiva triva. Diamanti nuk është terezi. Disni. Dani tap tap tap. Jo, fiksim kam të qitë pyllë të tënde, o kumarak, ke pyllë të bukura, kurva ime vogël, e sa të Hajde, O Landi. hajde, hajde. Hajde një tap tap. Hajde, pa gjellë, hajde. Jo, do le keni të qitë keni për respekt, se keni ka karin e O, si. o, o, ma më gatron me këto mapje ma ju ka vlla. Me këto Se ma to mapje. se ka frikë ajo, ka frikë. Jo, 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 me këto mapje. Jo, Qie, qie për respekt, të ta e jo, zemre vlla, jo, E pa, pa, sigurt. pa, pa, pa. Po kurrë, po qa ke piqi në mëngjes e kara kurvë. Ma më Hajde, gatron, hajde. ju lutem. Nesër E di veta, e di veta. Tani u rrita. E di veta i për shket goja nga një kështu, po hajde. Keni qa keni zgjidheni vetë, ju lutem. Na duhen jemi pikë, jemi pikë për dënimin, ase të rregullojmë motorën e parit tani. Jepini shpërdani çik live, ju lutem shpërdani live, fort, fort, fort. Jepini fort, Ej. forca, forca. Po, na shpërndajmë live, e di. Bam, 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 shpërndajmë çik live tani se rregullojmë diamantin tani. A që jemi me dënime, me dënime. Tani të rregullojmë diamantin. Shpërdani live, ju njerëz. ju Diamantin lutem. tani paranoja. Faleminderit, Shpërndaj live kumaraku. Të gjithë së bashku shpërndani live. Hajde t'ja- Diamant, hajde loj tek e tek me kumaraku me dënimin. Tap, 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 tap. Jepini forca. Jepini Loj me Hajde, dënimin, hajde, diamant, hajde, hajde bu gati tani. Forca, ndihmoni. Na dalë nga në ora 8 9. Ore bu gati tani ti qa bën, jo bën gjuajtje këtu, o shoku, qa ma vetëm bën ti. Jepini forca, re vlla. O vlla, tani ka punë. Jepini o çuna Qa punë forca. ke ti, re? forca, forca. Hajde mos Forca, shpejt, shpejt, forca. E, do të qitë ty. Jo, vlla, Do të qetë si gru. Do la, do la që karin të qitë ty pastaj. O Keli, dile vlla se s'është për lojra ky sot vlla. Aha. Qofshin mirë, kalofshin Hajde. bukur. Iko Keli. iko. Diamant, do hajde merë klas. pas telefon. Ta marr. Nuk do të hash këtë, do të marr unë re, piçkë. Po Jo, jo, piçkë. do më marri keli. Po marri do dili sekondë vlla. Ore zemër, hajde. Ciao. E, merr telefon tani, le në qatë që budallaj, se s'kam kohë për live. A, Ka se bën kemi sa dalin me troja. Kurvë, po ti qa pse bën si mafiosi, piçkë. Qa bën si mafiosi, kara kurvë. Hajde të fuskari, no, piçka Jo, jo, ime. baca, Po beshimi piçke mu. vogël. O i do të qimes dore, baxhellë. O baxhellë. Ku je ti, Leporush? Dini Ku që- je ti të dini fuqar që i brekët, brekët, ku i Do ke të brekët? qimesh ti. I Ta ke marr brek, i ke malli brekët për me ka. kore mutje, kurvë. Do të qi, do të qi me sarandë so, Armando Kumaraku, o, piçke vogël ti, Mirë, me mirë. gjiro me biciklet. Ik se s'jam për loja, bëqi. Jeta si qeni kalonin te kurva ime, te Kumaraku. Qa Po ika se ka njesur me të fuqa Ik e kari. kari, ik, ik e kari, ik. Ik e kari, ik, merr dozën tani, ik. Ik merr dozën, o qirik.